Mirë se erdhët te një video. Thirret loja Steal a Phone. Këtu është bashkë me morë, me vjedh me telefona, me vjedhë kështu, gjona me dal kur blehet. Për shembull, mund ta blejmë në këtë Samsungun. I bëjnë këto zhurma, te majnë për shembull Samsungun e ne bë zhurmën, e pesi e bëni kjo zhurmën. Si si marrim lek të sajta, kena i vëgja shumë lek. T'ja fusim në shpu. Marrim t'i vjedhim në gjë, se mos ka në gjë të mirë. Shishi semi. Po shqipe jem të menu mi vjedh. Po jam e. Hajde, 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 hajde. Vjedhe. Qa? S'po bën o shqipe me vjedh, nuk e di, po besojmë si i fitojmë vetë. Ma mirë fitojmë vetë se sa të vjedhim. Shofim më na i gjok nita. Uj, su blema. Qa kjo? Kot. Su shqipe ta marrim që do? Ja, ma. S'po më duhet. Jo, po. Si be telefoni si e kam të ti. Të shofim shqipe një vjedh si dita. iPhone 11. Si thuhet, ta marrim a mos ta marrim? Ti që më qofim për në gjë të mirë, shqipe se dështi. Veç që kanë dalë për lojës s'ka shumë fan. Ah, me trash aj telefoni, iPhone 16. Oh. Shqipe ti vjedhim që da? O shqipe jenë të më vjedh. Jo. Ah, po, nese, e mora unë e ma këtë shtrejtë. Ta shesim këta se nuk bë. Uj, e mora më dorë. Që shqipe, që më ka morë? Ta shite, ha? Black Market Restock. Që më ka dalë Black Market neve? Ta blejmë që da? Edhe këtë. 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 Të shqipe kena blej plot sene. Gjëra të mira. Sigur i shikoni. Ti marrë unë lekt. Uj, si hyni ky shur? E pas ka dash me vjedh, po. Zelil. U, qa bo kështu? Ah, mere, mere. Mere, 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 mere. What? Ah, s'kam lek. Ta marrëm si dash, si ka mirë. U, çuna, hajde këtu. Hajde si shigima ka vjedh. Qa kjo? Ja, s'ja vle me mor. 66, po s'pat në ishtë të mirë marim ato. S'pas kem lek. Që që si ato një me vjedh për tjetër. Ta mbyllim bazën. Shpejt, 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 shpejt. Ni, let's go. Se besoj se të më sjell janë. U, shi shiko mra. Pas ka kom, he? I fuhën gjashta, s'para duhet, po. Mar marrim këtë. Ble, ai kam bazë full. Ta, ti hikim këto shqipe, këto gjana cigina nuk fare. Sigur, sigur. Ta shesim se s'bo. Shofin ca rëbuk sa bën admini. Shumë po bëka. Kejste 5. S'po du me marrë. S'po du me shit. Së bukur. Një spin, inshallah me fat. Edhe na ka ra money bust. Sorry, bërë të paska. Pëdoli. Marrëm ne. Shu, shu, shipe qaj mirë. Të më vjedhin, të më vjedhin, që besoj që. Mara, mara, ai, jam të më vjedh. Mama, mama, mami, harë ti shifsha rëp. Farë po shajt apo? Ah, po. Që na bonë, ne na vjedhi. I'm giving you my pro, I'm giving you everything. Nah, bro. Po du kam i dhonë krejta, edhe thot të t'jap kështu. Po jo më që më jo. I po më që më dy, I'm give you. Ta që shi da, po, ta që sa për kështu. I thashë shqipe se ti shike s'kamer. Tjerë që është ke. Marrëm për vete, ma mirë se. Që më vjetë? Desh me vjedhë, desh me vjedhë këtë unë, po s'po e lej unë. Qa u duka këtu? Wow, 1 milion lek, 1 miliard. Biliard, mo. Miliard, biliard, qa shuhet? Një me, nuk e nuk. Ta marrëm në gjo, si del e mirë. Secret. Dhe u shqipe ma fund, shishi qa kena mor. E pa ta mbyll videon e pa ta ndërprej. Ko sa vështirë që unë e rrutë shumë bazën, po. Ma në fund ja dola, shish sa lek po bo. Shishi, i marrim lek këty. Shiro, shive o shqipe sa lek kena mor. Një i marrë vetë me ne që shtu që ditën djetë sa lek mere. Au, sa lek po t'i boj ka. Shh. Vëse shqipe se ju ka pëlqen kjo video, kaq për ndërprej une me 7 minuta. Kena marrë o shqipe që dam pa e vjedha, po më erdhi keq se hapa videon. Thjesht e mora, besoj shqipe se të ka pëlqen që kjo video. Like e me subscribe, ti se për shikon që të video, bëne i subscribe, ose i like. Dhe shihim videon e radhës të Steal a Brainrot. Bye bye.